أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falënderimi takon Allahu dhul Gjelal, I cili na ka bërë pjesëtar të dinit islam, I cili din I vetëm është I pranim të Allahu dhul Gjelal, pasi që Allahu dhul Gjelal në Kur'an po thot inna dina inda Allahi l'Islam. Feja e vetme e pranume të Allahu dhul Gjelal është feja e nënshtrimit apo islamit. Salavatet dhe selamet janë bi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Na pra, që të javën e parë thamë se për kina qef me folë për namazin, pak ma tepër. Edhe përmendëm do hadithe disa ajete të cilat ka dhe njëherë nuk na vinjeve për shtati, po që kjo është realiteti. Sot inshallah do të folmi për një punë tjetër të namazit. Cila është ajo? Është se namazi o vdezën e ka kohën e vetë, të cilën Allahu dhul Gjelal ja ka lanë, me të cilën Allahu dhul Gjelal e ka ba më madhnua ajo kohë. Për këtë arsye, Allahu dhul Gjelal në Kur'an po thot inna salate kanat alel mu'minine kitaben mawquta. Ki namaz do të thot Allahu që ka ne ka bënë farz, e ka bënë do të thot për besimtarët kitaben mawquta, një libër që ka është I precizum, do të thot se cilin vakt me falën. Për këtë arsye pra tash na shka falëm? I këndijen. Kur e falëm? E falëm momentin kur hin vakti. Po pse nuk e falëm më herët? Pse s'ka hin vakti hala? Po a me falë I këndijen për shembull masi t'i del vakti? Jo, I ka dalë më vakti. Po duhet me falën në vaktin e vetë. Për këtë arsye pra ka ardhur në hadithin të cilin e transmeton Ebu Dharri, njëri pi shokët të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, I cili ka thonë se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam salli salate li waqtiha, falë namazin në vaktin e vet. Pra na duhet me falë namazin në vaktin e vet. Po ashtu pra Allahu dhul Gjelal po thot akimi salate li duluki shamsi ila ghasaki al-layli wa Qur'an al-fajr. Do thot falë namazin kur në sabah edhe në aksham. Edhe masën po thot wa Qur'an al-fajr, e Kur'ani I mëngjezit apo Kur'ani I sabahit është shka ka me dëshmu nesër për para Allahu dhul Gjelal. Një ditë pra, në hutbe këto, e spjegum hadithin e Ibni Abbasit, radiallahu anhu. Edhe thamë se Ibni Abbasi është djali migjës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, I cili ka thonë nuk ka ajet shka ka zbritën Kur'an e që nuk e kom ditë se ku ka zbrit edhe për shka ka zbrit. Dhe thot akon një prej alimave të mdojt I islamit mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ki po e transmeton një hadith për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot se Gjibrili alaihi salam te shtëpia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam I pas ka dal imam 2 ditë. 2 ditë. Ditën e parë ja ka kallxue kur është fillimi I namazit, ditën e ditë I ka kallxue se kur është mbarimi I namazit. Nuk po duhet me përsërit këtë ders për atë arsye se e kena kallxu këtu në xhumë. Po duhet me përmenden
një sen shka shumë interesant. Ma në fund, Gjibrili, ditën e ditë, shka i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Fekale, ja Muhammed, o Muhammed, hadha waktu enbijai min qablik. Kja është vakti i pejgamberëve për para teje. Do thot, nuk kena na umeti i parë shka falmi namaz. Po krejt pejgamberët që kanë konë para neve, pas kanë falë namaz. Edhe pas kanë pasën 5 herë në ditë me falë namazin, sikur shka e falmi na. Qëtë vakt të cilin Gjibrili ja ka kallëzu Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe dërsin e pare e përmendëm, dhe thot për këtë pejgamberët, qysh Allahu dhul Gjelal i ka përmend në Kur'an që kanë falën namaz. El waktu ma bejnë hadhejnë il waktejnë. Dhe thot, kja është vakti mes dy vakteve, për ditës parë dhe ditës dytë. Dhe thot, vakti e pas ka fillimin e vetë, edhe e pas ka mbarimin e vetë. Pi punëve ma të mira në Islam shka është? Es salatu ala waktiha. Me falë namazin vaktin e vetë. A i keni pa hoxha të kallëzu ders, a i Allahu Ekber, kallëzon që mo ka hi vakti. Vakti i namazit është ma më rëndësishme se dersi që e kallëzon hoxha. Desh ke ku të kallëzu ders, desh a duknu mu kabele, desh çka do që atë bo, do thot vakti i namazit është ma më rëndësi se gjana tjera. Pi punëve ma të mira, shka koga, es salatu fi waktiha, me falë namazin vaktin e vetë, masën e shka vjen, birrul walidejn. Mi respektu babën edhe nanën. Të thot, mas namazit, mini herë vika respekti i babës edhe i nanës. Mu më ka dek edhe baba dhe nana, mu s'kam i bo respekt babës e nanës, po mu ka shkujt në defter ati, sa i këm bo hizmet kër janë konë gjallë. Inshallah, i këm bo pak hizmet, inshallah ma kanë bo halal. Ama qaj shka e ka babën gjallë, edhe nanën gjallë, mini herë mas namazit, bo vika respekti i babës edhe i nanës. Inshallah, Allahu dhul Gjelal në banë pitinve. Për këtë arsye pra, është shumë rëndësite që ki hadithi që ka e transmeton, do thot Ibn Abasi, se Gjibrili pi thot, hadha waktul enbijai min qablik. Kja është vakti, i namazit të pejgamberët që kanë konë për para teje. Ashtu që edhe pejgamberët qërë e kanë pasën, do thot, namazin me vakt. Për këtë çështje, qaj shka ban hajgare me vakti. Shka herë e falë vakt, herë e falë mas vaktit, herë qyqëm teke të pëtën e falë. Allahu dhul Gjelal e ka zbrit një sure. Qka thot? Fewejlu lil musallin. Vaj për ata shka falin namaz. E për cilin është vaj? Për cilin është ajo qortimi shka Allahu dhul Gjelal për ban? Alladhina hum an salatihim sahun. Për qëta të cilët e harrojnë namazin me falë në vaktin e vetë. Dhe thot, nuk duhet më bon për atinve shka e harron namazin për vaktin vetë, po duhet me falën vaktin e vetë. E për qëta të cilët e harrojnë namazin, vaj për ta. Vaj për ata shka e ka harru namazin apo e ka vanu namazin. Po për ato shka nuk falin hiq. Shka ka për to? Ai nuk hen as të vaj. Hiq kërkur nuk ashtë. Inshallah Zoti na falë. Dhe thot, na shka falimi, ani përde shka shumë më tutën, mos për të ka përcen vakti namazin. Pa i shka së falit hiq, Allah i na rujtë.
Për këtë arsye pra, duhet me pas kujdes që ai që fal namaz, mos me vanu namazin. Pse? Se thot Ibn Abasi, alladhina yuakhiruna salat an waqtiha. Do thot çiki ajet e ka kuptimin për ata njerëz të cilët e vanojnë namazin për vaktit vet. Se cilit namaz Allahu dhul Gjelal ja ka dhonë vaktin e vet. Sabahit ja ka dhonë para se me lind dili. Drekës ja ka dhonë masit ka përcen dili pi kubolës. Masin e ikindijës kur bëhet hija dy herë. Masin e akshami kur përëndon dili. Masin e jacia kur dalin yllëzit e parë. Se cili e ka vaktin e vet, që ka dosh me madhnu Allahun dhul Gjelal. Për këtë çështje ka ardhur hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilën e transmeton Abdullah ibn Omeri. Na një ditë e përmendëm një sahabi tjetër që ai kishte emrin Abdullah. Edhe tham se janë 4 Abdullaha prej ulemave të sahabëve. 4. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mesudi, Abdullah ibn Omeri. Këshire, këtë janë Abdullah këto, edhe një, këna me shpjegu kështi kur t'i vjen vakti. Qëki Abdullahi, dhe thot, ashtë gjali i Omerit, radiallahu anhu. Omeri, i cili akon khalifja i muslimanve, edhe akon, dhe thot, qëki i ri, dhe thot, kone pejgamberit Islam, po akon shumë i këfjalt kamenja, edhe masanena, mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, akon prej ulemave të Medinës. Do thot, shka ka bon e davet. Kishka thot se e ka ngu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të thonë, men fatet hul el asr, kujna i ka përcen namazi i ikindis, që daj, na shka e falem, që të namaz në ikindis. Fe ke ennema utire ehluhu wa maluhu. Që njeri është njësoj si kur mi u pashupën pasunia e vetë edhe malli i vetë. Pasunia edhe malli. Para mendoj të thotë, shka të me thonë më të hupë ti e ketë, që e pasuni shka e munua ti 50 vjetë, 60 vjetë, 70 vjetë me mbledhen, kur ta pash shkojmë, e mu rruj, ja e mur flaka. Edhe më të hupën ketë e vlatë tu. A patëm na një rast, shka u gjega autobuzi këtu në Bugari. Edhe disa dhe thët, i shkoj familja ketë. U që ketë shkupi me shkue, ta zjetë aj me pa. Për shka, se e dinë si shfarë dhimë të e madhe ashtë më të hupën familja. Për më një herë i kije, mos i kije heqë. Inshallah Allahu dhul Gjelal na irun familje tona, na irun mallin tonë. E më të vënua i këndia ja, me të kapërcije i këndia, që shtu koka, barabar koka që kjo. Sukur më të hupën malli edhe më të hupën pasunia, inshallah Allahu dhul Gjelal nuk në banë për të një shka i hupna. Për këtë qështje, ka ardhur një hadith tjetër, të cilën po e transmeton Imam Muslimi prej Enes ibn Malikit. Enes ibn Maliki kush është? Na thamë që është shërptori i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E shërptori mas mirë ti e njeh domaçinin e vet. Pse se non stop ashtë me ta. Non stop e din se a ju hata, a ju sëpijeta, kur ka qef për fletja, shka i ban atina nervozja, shka i vjen mirë atina krejt. Ki shka po thot, Enes ibn Maliki, po thot e këngue pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të thonë, tilke salatul munafiki. Thot, kjo thot është namazi i munafikit. Dhe me ke që edhe munafiki, po bëj ka namaz. Po dallimi pi atina shka munafik, edhe pi atina shka nuk ka munafik, ku është? Dhe thot, apo do në vetën me dita e munafik, apo nuk jetë e puna e namazit, jejlisu jerkubu shems. Thot, nenë ki, munafiki. Edhe pret të këthjeti kur, të erisa të afrohët dili me përëndue. Hatta idha kjanet bejnë karnejni shejtan,
tek të erdhi sa të vere mes dy brinave shejtanit. Ku është dilli? E shejtan e kanë një ibadet. Ato i bojnë ibadet kujna dillit. Kur ato përëndue, ato shejtan do thot i bojnë sejdë dillit. Allah i na rujt për të nëve. Atëherë kur e sheqi pishkon vakti, çka ban? Qohët edhe i fal 4 rekate sukur kush, sukur sorra. Do thotë të në haditha është i përmend emni Gurab, do thotë sorra mashkull, jo sorra femër, po sorra mashkull. Sorrana, qysh me thona këtë. Qysh hanë sorra e kemi pasa shpejt. Njerë këshirë pjana, sa më spesheda një kush, a nuk me hanë edhe tak, që me shpejtësi e ka pa të ushqimi. Edhe ki munafiki, pra shka bëhet, qohët edhe i falë 4 rekate shpejt e shpejt. Shka, la yadhkurullahi fiha illa qalil, nuk e përmen Allahu dhul gjelal në ta përveç se pak. Qysh? Shpejt e shpejt. Elhamdulillah. Rahman Rahman kjo një sunja merr vesh të aslafet që janë të thonë këta. Se cili laf të thot ka mana çka e thon ti. Ka në atë hadithin tjetër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur e ka pa njërin pishove të fal xhami, i ka thon pejgamberi kthehu se si të fal. Kthehet falet apet për dy ditë kthehu se si të fal. Kur i thot për streti, thot vallahi që ka di, ma mirë s'di. Apo mëson be, edhe masane pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mëson. Thuaj elhamdulillahi rabbil alamin, në rukun në tama, sejdë në tama, tahiyat në tama. Kena me mësua edhe atë hadith, po çka po du më thonë, do thotë edhe namazi e ka atë jeshin e vete. Nuk e ka, shkele shka, brrr, apo të. Nëse do thotë namazin e ikindis në veçanti e ban me pushim, ka dal në vaktin e vetë, dhe thot, nuk je munafik, inshallah, je për atin e muslimanëve të mirë, inshallah, Allahu dhul gjelal, pranon pineve. Për këtë arsye, pra, duhet me pas parasysh se cili namaz e ka vaktin e vetë, çka janë shpjeguar me hadithet me pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat vakte i kena shpjeguar. Namazi o vëllezër është sebeb për me pa Allahun dhul gjelal xhenet. Është sebeb për me pa Allahun dhul gjelal xhenet. Ka ardhur hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hadithin të cilin po e transmeton Imam Muslimi. Do thotë kur po tham këta e transmeton Imam Muslimi, te Imam Muslimi janë përmend veç hadithet sahija, nuk ka hadithet dopta. Te Imam Buhariu janë përmenda veç hadithet e forta, nuk ka hadithet dopta ati. Ja, është jasasht. Po janë hadithet taman, do thotë shoshita dhe të kontrolu me mirë, që i kërë kanë ardhën, të ata i kanë regjistru nga për librat e vetëm. Kje për thot, e këmgu Suhejbin, radiallahu anhu, të thonë, idha dekhale ehlul gjennetil gjennete, ka jekulu Allahu të bareke vë ta'ala. Kur të hinë në gjennet lit, inshallah në apetinve, kur të hinë në gjennet, pas ka me në thonë neve Allahu dhul gjelal. Turidune shejën uzidukum, apo kini qef mi ushtu edhe dishka qetër, hala ma shumë. A gjeneti është, do thëtë shka syni se ka pa, veshi se ka ndëgju, pas zemra nuk ka mujt me paramendue se qëfar bukurije Allahu dhul gjelal ka bon gjenet. Qëka gjeneti? Qëka, do thëtë për këtë këtime, Allahu dhul gjelal, po ju thëtë, apo kini qef hala, bukurije ma të madhe. Atëhere, shfaqet Allahu dhul gjelal, e kjo është bukuria ma e madhe në gjenet, kur musliman ta shofin Zotin e vetë. Kjo pjesë e besimit,
pjesë e besimit e ehli sunetit edhe qitapit. Nëse je do thot për ehli sunetit, pjesë e besimit është se kime pati Zotin tanë në xhenet, inshallah Allahu dhul xhelal na i ban nasib. Alam tudkhiluna al-janna wa tunjina min an-nar. Edhe i thonë do thot xhenetit, o Zot, pa nuk na ke futi njëve në xhenet edhe na ke mbrojt për zjarmin e xhehenimit. Shka po don pra ma shumë, Faqale fa yakshifu al-hijab. Atëherë heket perdja. Perdja shka e kina mes neve dhe mes Allahut dhul xhelal. Heket fema a'tu shay'an ahabbu ilayhim min an-nadhari ila rabbihim. Edhe nuk ka sen ma të mirë se sa me shikue Allahun dhul xhelal. Dhe thot kjo është kulminacioni. Inshallah Allahu dhul xhelal na i ban nasib. Për këtë arsye Allahu dhul xhelal e ka përmendur në kitab një sure ku thot wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wujuhun yawma idhin nadira min nadara ay al-husnul bahiyatul mushriqa. I vjen kur ftyra dikujt ai kesh, pi bukurisë, pi senit mirë kur ka pa. Ai ka pa njëri kur shef dani sen mirë, i kesh edhe fytyra, edhe nuni i kesh. E çto janë? Çto fytyra të buzëqeshura ila rabbiha nadira. Pse janë buzëqeshura? Se kanë me pa Allahun dhul xhelal. Wujuhun yawma idhin basira tadhunnu an yuf'ala biha fahir. Ashtë këtë kjo sure. Ajo shka është ma me rëndësi, shka thot, ila rabbike yawma idhin mesaq, fela saddeka wala salla. E disa njerëzi shka s'kan me pa Zotin, kush janë ato? Janë shka nuk kanë dit me dhonë lëmosh, edhe nuk kanë dit me bo namaz. Walakin kadhaba wa tawalla, për ja kanë pjatinve, shka kanë rejnë edhe janë këthije. Inshallah Allahu dhul xhelal nuk ta ban pitinve. Do thot me ajet kuranor kallëzohet se për me pa Allahun është sebeb që për me bo namazin. Edhe qëtë namaz do thot shka na e bojna është qëllimi final që më konë për atinve shka hina në xhenet edhe knaqimi me pabin Allahut dhul xhelal. Po ashtu pi sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam çka është hadithi të cilin e transmeton Jarir ibn Abdullah, i cili thot kem një herë të hoqë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe tha idha nadhara ila al-qamari lejlet al-badr. Edhe e pa hanën, apo natën kur është hana e plot. Xhamia jon çish ka emrin? Bedr. Bedr çka do të thonë? Hana e plot. Do thot hana e plot. Edhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Amma innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar." Ju inshallah keni me pa Zotin e juj, qysh po e shifni hanën sot. A mundu dikush hanë rëmullak nësë me ba, s'ka shanca. Se këtë atër, veç hana a dritë. Shifët bile hana, ma shumë se dili. Për shka? Për ata sy se Allahu dhul xhelal i ka dhënë dritë. La tudamuna fi ru'yatihi, fa in istata'tum an la taghlu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Shartë për me pa Allahun dhul xhelal ko kanë dy sene. Cili sen? Me bo namazin para lindjes së diellit. E cili namaz është para lindjes së diellit? Sabahi. Do thot sabahi është para lindjes së diellit,
wa qabla gurubiha, edhe me bo namazin para se me perëndu dili. Cili namaz është para se me perëndue? Ikindia. Dhe thot, s'ka perëndu dili halo. Dhe thot, na e bojna namazin e ikindin. Fa'alu, bani që do. Dhe thot, fali sabahin edhe fali ikindin. Që do dy vakte janë vakte ma të rana për munafikin. Pse se sabah pritan muqu, edhe një kindi pi punës ka ardha kështilat, bjen, ku ta po, ka hi, akshom jaj, ka met pa e fali kindi. Sebe pra, për me poe, Allahun dhul gjilel, shka koka me falen sabahin edhe me fal i kindin. Ka dhe diçka këtu është shumë e rëndësi, po pesha si vakti pas ka shkue, gatë, inshallah, do të shpjegojna nesër. Zoti ju shpërblet inshallah të gjithë. Inshallah Allahu dhul gjilel në ban për atëndre, shkajnë në gati namazit. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru dawana, anil hamdulillahi rabbil alamin.